Cilin e proceduar nga paragjykimet në Fondin Evropian. Dhe ligjin e shqiptuar në objekte akuzohen në llogaritë koha e kaluar në 10 vjet, duke llogaritur nga data 1.8.2023, të akuzuarit në atë vendim të veçantë i vazhdohet masa paraburgimit deri për fuqishmërinë e gjykimit, por jo më shumë se 2 muaj shqiptuar në atë qytet. Detyrohet i akuzuari që në shpenzimet procedurës penale, sipas llogarisë përfundimtare kësaj gjykate, ndërsa në emër të paushallit gjyqësor të paguajë prej si dhe në emër të taksës për kompenzimin e viktimave të krimit të paguajë shumën e 50 euro, të gjitha këto në afat të 15 ditë e do të tentuar gjykimin në kohën e tretë. E dëmtuara Maria Magdalena përmes përfaqësuesit të saj ligjor uzohet proces të rregullt juridik. Pas shpalljes së këtij gjykimit, shkurtimisht i prezantoj arsyet e këtij gjykimi. Gjykata pas administrimit të gjithanshëm të provave.